Juve kështë ju prit, mirë se në ardhët, hajde ne. Për ndryshe, Zilja nuk po punan, përshka Kelenës e këmbo kështo vishë me trokit, urdra në hini, se gjithmonë studio në studio, më në fond ardhët të one në shtëpe. Tash, mas i veç hena, që në shpi tjuj, vazhdojnë, këshin e po shumë lartë, është këtë hapër, po di që dhoma ditës këto, vazhdojnë ullën ku të ndjeheni më rahatë. Ne, se qatë venë më smazinë, se gjithë ullë në onë. Zakonisht, kur më vinë musafer, me qujtë musafer, se zakonisht njerës që më vinë shpe nuk i konsideroj musafer, po i konsideroj si njerës tofër të familjes, po pëqujnë musafer. Onë gjithmonë ullëm këto, ose ka njëherë këto. Për me qenë ofër Helenës, varët është Helena zgjuta apo jo, edhe për me mujtë malet me shërbyn në kuzhinë. Mi shërbëbi mësafirve. Kjo është veni ku unë edhe fisi drekojmë. Zakonisht drekën e hajmë, unë e fisi hajmë kanë tre, Helena e hanë ka ora një, por masi që të hanë Helena, ajo flenë, edhe kur zgjohet për gjumit, në shoqëran edhe neve në drekë, e largojmë këtë karikën, e marim karikën në saj, edhe ajo që të fillan me ekstra me hangër me neve. Qa me tregu tjetër? Ullën e njëherë nëse do një qaj, kafe, se kafe ljapti gjithmon përna qëtë kafe, kështu që këtë herë unë pjo qëtë qaj. Nuk pjo qëtë qaj trusit, përshka këse na vim këgja kështu procedura me pritë e sane, kështu që pjo qëtë qaj filtar, okej? Ljapë, ta është po ta qësë një, jo një kafe, po një qaj, se di që kafe ti shpesh ki qep me qitë në studio, kështu që kur vim të ti prapë në studio na qëtë kafe, unë po ta qësë një qaj jutë, qaj të zikë, shtu që shekina na të radit, por për qasë një qaj filter, pak ma shpejt, se ashtu du të me prit me najtë 20 minuta qaj, tjera tjera, dhe pëse më pëlqen qaj të ceremoni e qajet, por që po ta bë një matë shpejt, se pak jo me lovne, kështu që po pritaj. Edhe kjo shumë i mirë dhvynë edhe ty energji, kështu na këfil pak, së më për vete jëm pa gjumë, kam nevoj me flajt, se më repenal muziken, për ta ka i gare. Muzika për nëjë për energji. Qa me thonë tjetër? Kjo është kuzhina ime, që me me thonë nëse e shëni që shtu tre gold, nuk do me thonë që këto nuk përna ndikur, së ne me në gjesë drekën, darkën e bëjt këto, edhe me të shujat, pëllë që halja pas ka met darka, se pak para se në ardhjo ja pregadita Helenës darkën, kjo është për mu e për fisin, edhe kjo është prapë për Helena Ndreka. Por që unë e gatuj shumë, më pëllqen gatimi, për fatë mirë, gatuj shumë shpesh, bile edhe natën, vonë gatuj kek me molla, kek me cimete, tjera tjera, më stala vdrejta shumë vetëm, po jëmë shumë e mirë në kuzhinë. Por që edhe jëmë shumë pedante, se si të pregaditi me njerë gjëgjë është në regullë, dani me vetë, nuk me milion ashtë orë mujë. Ta është përpresim qajem, po desa të bojë qajem, unë ju kisha të regu paka shumë, se halojnë anë këtë pandemis, unë e halojnë paka shumë, kam këgjak shto kujdes, edhe me takime me njerëz, që bëjgi i kom rallu, por edhe në shpe, me me thonë që vëtë mami, nana fisi, dhe me thonë familjar shumë të ngush të vinë, edhe mëj me thonë që ju ne të partë, gjatë kretë kësaj kohët, pandemit, prej kur kemi fillu për marsit më izolu, jeni të parë që keni ardhë. Nështë ta përfoli pak shpejt, por që, ta është ju të regaj, në atë kohën kur ka qenë këgja ftoft, aj marsi, kej ftoft e kështu, këto e kom kalu pandemin, shë isha muzikë, më doke vetja thu se jam kafeq, i qesha gjama, se për fatë mirë i kom edhe kujshit e mirë, e se këto ta është i qelim, se ta është edhe, këtu e kalyshim pëshim kafe, kjo është kam di jam zagonish kur vi edhe kur është Helena të flajt, e pi kafen, nësë është pak fresë të mbulona me qebe, ledzaj diqka, edhe që të me kom kalu gati pandemin, edhe mi o thonë diqka drejt, ju ka marrë shumë lak mi njerëzve që ka në bore gjatë kësaj kohë, se shumë kisha nevoj me dalë, si dëmës për me shetit Helena në normalë. Sepse në kod pandemis, këm qenë të tjavë në shpe këto. Së kom dalë kërkon. Do me thonë që kjo ka qenë
ku kom dalë, këtu kom gatu edhe ma shperë se zakonisht. Këtu e kom pi kafën, apo nëj koktel, kafi që e mu kon kë. Masani ju të regoj edhe pjesën tjetër ku kom ushtu sa do pak, yoga kom bo në dhomë të fjetjes, në dhomë në temë. Am ju të regu që tash më njerë, api presim qaj. Hajde. Edhe pse, dhomë fjetjes kërkur dhej tash nuk ka hy, së është dhomë normal, është dhomë intime, dhoma e jonë, por që njëse tash më seksioni, fërës këtu se zakonisht e shtrisha këtu atë gumën, kam hapsir mjaft, edhe që këtu bëjsha yoga u qëtë sa isha. Pse i përket luljeve, se garant kanë me u pyt njerës për lulje, unë i du shumë luljet, edhe zakonisht të më pëlqenë luljet e bardha dhe të kuqe edhe, sa shpesha përmena që t'jolja dhe edhe, zakonisht i blit kuqe edhe të bardha. Apo mi blejmë fisit, tash mësoj t'i blejmë. Kjo është rati jonë, që është gogja i madhë, ma i madhë se zakonisht. Që me thonë tjetër? Pjesa tjetër, aty s'pjo të regojen gjanat e mija, kështo. Po, dhe ne, ujë është u vlu, po s'ka lidhja. Ha, këto është doma Helenës, por që kemi fillu me botë ca ndryshime, se Helena është turit, edhe ma nuk po dënë në shtratin e saj, edhe pse i ka vetëm 17 muj, por që ma nuk po dënë në atë shtratin e saj me flajt, po dënë përshë që ka nevoj për hapsir ma shumë. Këto e në pikturat e saj, që mi ka punu një mikesh ime, dhe me thonë, kam pas qef që Helena morit me piktura, edhe në piktura, dhe me thonë se cila piktur e ka një lëkshile, me thonë. Këto është piktura tjetër, që on e du shumë, është Liza në botën e qudirave, më ka përqy gjithmona e pra dhe krepja, dhe kom pas qef që po them, Helena tritet me shumë gjyra, edhe me piktura dhe tët me artë. Me këtë dom, edhe pak gjona më kanë metë mi ndryshu, se Helena thash poritet, pa tjetër duna me përmen që pikturat e bukra këto që i po, ti ka punu mi keshja ime se Feka Argentina Fetaho, është një artiste fenomenale. Tjetër, këtë për këtur ma ka bo Leo. Ka përqy shumë, pikrishë Leo zakonisht punon jo më pelhur, por ndra, se ka një teknik shumë më ndryshe, dhe Leon e ka mik, Leon edhe bashkëshorten e ti Minën, të dy tjën artista fenomenal, por që sa do pak këtu e ka identifikuar edhe diçka e jamja që mu shush një jam thrasin si manjak i këpucave, sepse jem një farë koleksionare këpucave, ja adoroj shumë, por që tash normal kom fillu mësë me shpenzu shumë në këpuca, prej se jem bonal. Kam libra shumë, cilët nuk jam vetëm për dekore, por edhe i ledzaj. Por tash, po kam shumë pak ku për me ledzu. Zakonisht të mramje, kur flan Helena, ullim atje të veni ku ju thashë në balkon, edhe lëshet pak muzik, edhe ledzaj, po jo maksimum e një orë, që që më kam kohë. Ljabë, që me të thonë tjetër, te edin së që akum bo, edin me që ka e marë si pim shepit ashtë të gjonat, kështo që mësë me u bo për të rekjon, edhe për një me jëmë pak e lodhme, po për juve kështo deshta me majtë për thamat premtimin, edhe nuk për konsideroj for që është krejt kjo që për e them për televizion, për e marë kështët pak si ma spontane, labja që i të vizvete që i shetë vetë, si u mljovë. Jo po, e di që ti ki qefë ma shumë kafe me pi. Saj përket televizorit, për mu televizori vishërin dhezë, nuk është që fërt për e shikaj, për qenë shumë e këshur filmat, por që për them, bramje atë shumë po lodhem, sa që nuk po jam gjendja së Netflix, asë kur gjë me shiku. Është edhe pjesa tjetër aty ku desha mjë të regu që në kod pandemis ku kam ushtru, por është dhomë po hajdes, ka lidhe, për e këshyrin. Vishë për marë qajnë, për shkak se sot këm folë shumë,
edhe plus tash që po foli, kam menu që kam ardhë me flight, por nuk mujta me flight. Okej, këto foto këtu që janë të njerëzve më dashur që i du. Kjo është gjyshja em, Leila, që derin 3 vjetë gjysë, dhe me thonë kjo është kujdes për mu, ka bregadit ushqimet mrekullushme. Kjo është foto e vitit dikun 50, vitit 1950, 51, kur gjysha em ka qenë këto 20 diçka vjeqare, Leila Orlati Galjani. Ka qenë një grua, konsiderohet si një grua shumë, është konsiderohet si një grua shumë humane, shumë fisnike, përveç bukurisë që ka pasë që përshijet. Këto është foto e dy prindve të mi, edhe për çdo gjë që kam njët, edhe për çdo gjë që jam bukur, kështu që fysh jam on, i falenderojmë këtyve dyve personave. Kjo është foto e vitit 72, mbas lindjes së Edit, vllait madh, këtu për herë të parë mami është bën nan. Edhe në atë kohë është realizu foto në Prizren. Këto është foto jam edhe fisit për ditëlindjet tem në vitin 2018. Dhe me thonë është prafërsisht fillimi lidhjes, me thonë. Edhe këto është foto me Helenën. Helena këtu ka qenë afër 2 muajshe. Ma kanë bo dhurat edhe me të vërtet ka qenë një dhurat shumë e mirë. Edhe ka një mbishkrem shumë bukur, që thëtë familja është gjithë shka, edhe shumë e vërtet, familja është gjithë shka. Kjo është një mask ka herë, besa që tash mu që arri dhe mirë lindi, balo nuk me me bo si vjetë, kërë që me me bo balo me maska. Ha? I dhe mirë ljabë, të dush me më një mu, se zakonisht gjithë mund për shumë projekte që i kom pasë kështu paka shumë ndryshe, se kjo fjallë në dush ku bo bajat, gjithë mund më ki ndihmu edhe ki qenë aty. Okej, se unë nalja pak të kjë kondi, se nuk pujta vish me i te i kalu këto fotografi, që kanë shumë rëndësi për mu. Banjat, këto tjera, si janë fërt me rëndësi mi gjiru. E tash këto është një dhumë që ende nuk është regullume, jemi të e renovu, sepse unë deri tash kom mendu që ka me bo me këtë dhumë, por që besoj që ka me qenë dhoma Helenës, pasi që aja dhomë veç ka me qenë dhome ditës, dhome punës, pasi që është edhe afër dhomës fjetjes. Kështu që këto, mos mazini për të madhe, është kështu lëmsh, ka shumë gjana që i kom marë prej shtëpis të mami, dhe me thonë aty ku kom jëmritë dhe kam jetu, deri tani. Këtu e në skijat e mija, që i kom marë tash, se ja pa ta blupu dhe mami tem krejt banesën me gjanat mija. Këto e në këpucat e kangus, të tëtë shumicën e sporteve që i praktikoj, tash i kom marë dhe do t'i sistemaj dikon, për deri sa kjo dhomë nuk renovohet. Pak ma herët e përmenda Minën, një ndërpikture që më pëlqen shumë, bashkëshortja Leos. Ja, kjo është piktura dhurat që e ka dërgu për ditëlindjen e Helenës. Ndërsa, unë Helenës ja pa ta bo dhurat për ditëlindje këtë piktur të Leos. Por që do t'i vendosi, normal kësa i duhet edhe një kormiz, do t'i vendosi pasi që renovohet dhoma. Kjo është bicikla që zakonisht, që anë të tregu kjo është bicikla, më thonë për një mas, është traktor. Zakonisht, këtu më pejtonë, më këtë lagje, është mirë, se pejtoni është lagje, kështu nuk ka shumë të nalëzit e porze, kështu që bicikleta është shumë rahat kështu me ngatë shpesh, edhe i kam shumë gjana këtu afer, ku shkojnë market, apo në i ven kështu, shpesh me do shoqet mija e në gasim. Në kod pandemi që e ceka, kjo ka qenë një ndër ato që kom ushtru, këto e në gjana që bashkë me fisin kemi ushtru. Kjo është dorëza e boksit, si që po shihet, si ta është përmë. Une kickboksin e dukë shu si sport, ma hekat energji negative. Ku kom ushtru kickboks, kom ushtru bashkë me fisin, jo në fisin, por që fisi i ka ato gjana tjera që edhe kemi pasë shumë aljetë me ushtru së bashku. Për deri sa normal ka qenë Helena në gjumë, kohën e mazitës, fjorës një, dhe i kanë 2 e 2 e kemi pas kështo 8 javë rështë, kemi qenë shumë disciplinum. Këto e në
torba që tani më kanë mbri prej tezës time nga New Yorku, më kanë ardhë, kretë që më kënë gjana për Helenën, se Helenën, kur ka ardhë Helena njëtë, normal që këtë familja është gëzu, se ka pas kohë që kam fritë që onë me pas një vajzë, dhe tezja zakonisht shpenzon shumë për Helenën, edhe pësi tham shpesh mjati bleve gjana, se ka shumë gjana, ajo nuk mundë të ndalë, edhe në stop i blinë gjana bashkë me Leandrën, me vajzën e saj, që i dua shumë. Kështu që po thamë nuk ma zini për të madhe, që është kështu që është. Juftoj në herë tjetër kure regulloj këtë lomë. Edhe pse lapë kjo ke për ty, se zakonisht, ose mësë me thonë kur, asë një herë kështu nuk e kom ha bashkë pinë, se gjanat private, personale, jam pak ma kështu, po sëtë së diqka unë djeva me folj pak ma shumë për juve, për shikust. Edhe që am jo thonë tjetër, me nëzis për presë me shku, me dalë jo dhe në mushtri pak se jëmë lodhë. Haj, që ku adjera? Sa mi këpice jam. E që ka, që pëdëni me folj ma, u lodhë, a zdi që am me folj ma. A primeni të shkua? Yes! Vishë dë vitë ju që i liderën, sigurona që i një të dalë, se... tuta që po këthejnë e prapë, keni haruna i sanë. E di që jëmë kuptani që po bëj hajgare, një se gjitha hajgare thonë është 30% për një me, te une është 50% që tash. Urdhëroni, bëse që keni kalu shumë mirë. Apo? Shihëme, labë, herën tjetër të ten shpe, kafe. Ciao, ciao!